Shqipëria ka marrë një ftesë nga Donald Trump për të qenë pjesë e bordit të paqes, një strukturë ose po themi organizim që do të menaxhojë ose do të qeverisë Gazën. Për të folur për këtë, po themi ftesë, kam të ftuar në një lidhje direkte avokatin e njohur Romeo Kara. Zoti Kara, faleminderit shumë për intervistën. Faleminderit ju. Avokat, si e pat këtë ftesë nga Shtetet e Bashkuara të Amerikës ndaj Shqipërisë dhe mënyrën se si zoti Rama e përcolli në publik këtë ftesë? S'pari, kjo ftesë vjen, po të hyjmë pak të drejtës ndërkombëtare, vjen jo pak ditë, mendoj sa u bë, një javë domethënë. Pasi SHBA largohen nga 66 organizma që janë nën ombrellën e Kombeve të Bashkuara. Dhe njëkohësisht duket sikur SHBA tërhiqet nga të gjitha angazhimet ndërkombëtare, njëkohësisht kemi dhe një zhvillim të ri, domethënë, pra e drejta ndërkombëtare ka një precedent të ri, i cili nuk ishte parë pothuaj në 100 vjet, ku me iniciativën e saj merr një angazhim jo të vogël ndërkombëtar, ku përfshin jashtë ombrellës tashmë të OKB-s, përfshin zhvillon një mënyrë të re, domethënë, drejtës ndërkombëtare, ku përfshin besoj disa dhjetra shtete, thuhet që janë 100 që janë ftuar, duke zëvendësuar deri diku, po me autoritet nën udhëheqjen e SHBA-s, duke zëvendësuar dhe Kombet e Bashkuara në këtë rast. Duhet mos harrojmë që kemi pasur fillimisht në këto zona kemi pasur marrëveshjen e Sykes-Picot të ministrave të jashtëm të Francës dhe Britanisë në vitin 2016. Marrëveshje që u zbulua nga në vitin 2017 nga bolshevikët me ardhjen në pushtet, se si do të administroheshin tokat arabe që kanë qenë nën sundimin osman. Aty u premtuan atë kohë nga këto dy fuqi të mëdha, me dhe me pëlqimin e Rusisë cariste, ju premtua që do të fitonin autonomi e pavarësi, po mjafton të ndihmonin në shkatërrimin e perandorisë, gjë e cila më vonë nuk është mbajtur si fjalë. Tashmë premtohet nën presidentin Trump rimëkëmbje dhe mirë administrimi i Gazës. Nuk është një ndërmarrje e lehtë. Besoj Shqipëria do të ketë një vend veçantë pasi është një nga të paktat vende europiane me një popullsi të konsiderueshme muslimane. Kështu që do të kishte një impakt signifikativ pjesëmarrja e Shqipërisë në këtë ndërmarrje. Pastaj duhet të ketë besoj edhe detyrime, përveç disa drejta, por besoj do të ketë tepër detyrime, të cilat do të shohim si do të jenë më pas. Pra, nuk është një ftesë vetëm për Shqipërinë. Ngelet në të ardhmen për të parë si do të dizenjohen bordet. Tre personat kryesor që janë angazhuar që në fillim me pëlqimin e presidentit Trump ka qenë Marco Rubio, sekretari i shtetit amerikan, ish kryeministri i Britanisë Tony Blair dhe Witkoff i dërguar i posaçëm për këtë zonë dhe për Rusinë. A u përcoll domethënë me një lloj entuziazmi? Besoj se po. Gjendur në kompleksin e marrëdhënieve të ngrira shqiptaro-amerikane gjatë këtyre kohëve të fundit, gjë që kemi parë dhe kemi ndjerë edhe kemi komentuar, është marrë nga qeveria shqiptare dhe nga Rama personalisht si një përmirësim, ndryshim kursi që mund të jetë në avantazh të qeverisë apo të Ramës. Megjithatë, nuk është ftesë e bërë vetëm për një person, është për disa qeveri, me sa unë di, të shohim si do të dizenjohen bordet e tjera që do të jenë nën kujdestarinë atij bordi kryesor, i cili me sa unë kuptoj do të drejtohet direkt nga Rubio, por mund të jetë drejt për drejti nën udhëheqësinë e presidentit Trump. Ndryshoi më pas, domethënë. Ne jemi mësuar që ta shohim Shqipërinë dhe ecjen e Shqipërisë gjithmonë duke mas patur parasysh dhe angazhimin dhe përkujdesjen e këtij aleati strategjik. Ajo që mësuam deri tani ishte që paskemi pasur drejt, që ka pasur një ftohje të marrëdhënieve dhe që mazhoranca bashkë me Ramën e përjetuan me shumë gëzim këtë ftesë, domethënë. Por unë mendoj që vërtet kemi hyrë në një epokë të re në marrëdhëniet me shtetin amerikan, me këtë aleat tonë të rëndësishëm strategjik, sidomos në një kohë që Europa deri diku dhe na ka lodhur me premtimet dhe tejzgjatjen e pranimit të Shqipërisë në gjirin e saj. Dhe mendoj që nuk do të ketë në thelb, në moral, ndryshim qasja e aleatit tonë strategjik në lidhje me Shqipërinë. Besoj që janë shumë signifikative vizitat që janë bërë drejtpërsëdrejti në përkrahje të strukturës SPAK të GJKKO-s dhe theksimi që kanë partnerët tanë në lidhje me luftën kundër korrupsionit, krimit të organizuar dhe në veçanti të emigrimit të tepruar një, po dhe të narkotrafikut dhe pastrimit parave. Kështu që marrëdhënia me ta është shumë komplekse. Nuk është kaq e thjeshtë sa duhet na paraqesin. Avokat, çfarë do thotë kjo për vetë zotin Rama, pra, a është një bonus në marrëdhënie me Shtetet e Bashkuara të Amerikës? Nuk e di. Unë mendoj që mund të jetë një shans që Shqipëria ka vendin e saj në këtë udhëkryq strategjik ku ndodhet, në zonën pivot, siç i quajnë vetë anglosaksonët, pra ata që kanë krijuar dhe merren me gjeopolitikën e madhe. Është përcaktuar pozicioni i saj që në fund të viteve 1800 si një vend shumë i rëndësishëm strategjik, gjeopolitik, kryqëzim kulturash, besimesh, kufijsh perandorish e tjerë. Dhe nuk besoj që është thjesht si person që është Rama që afron këtë bashkëpunim dhe askush tjetër, mund ta kishte çdo person që do të ishte në krye të qeverisë shqiptare, një ftesë të tillë, dhe besoj se do ta kishte. Nëse do di ta përdori sa të pak për përmirësuar gjendjen e tij, po besoj që para shqiptarëve nuk mund të ecësh më me karta çfarëdo gjëje që mund të bësh në raport me aleatin strategjik. Radhë parë këtu besoj se po e humbet betejën përpara shqiptarëve. Pa premtimet nuk janë mbajtur dhe parametrat e shtetit janë në ditën më të zezë të mundshme. Kur shohim që kriminelët janë krenarë për atë çfarë kanë arritur, domethënë për gjatë këtyre viteve, me ndikimin e tyre në politikë, në ekonomi e më tej, atëherë ne dhe sikur mandatin e Senatit Amerikan t'i japin Ramës tani, për mua si qytetar shqiptar ka rëndësi çfarë po bëhet me Shqipërinë. Dhe besoj aleatët tanë e dinë më mirë dhe se ne. Me fakte prova ata janë këtu, janë qindra vetash personeli ambasadës këtu, edhe bashkëpunëtorëve të tyre shqiptarë dhe të tjerë, që e njohin shumë mirë realitetin shqiptar. Dhe nuk besoj se kalohet kjo situatë shumë e rëndë me karamele amerikane, aq më tepër që kjo është një ftesë për kryetarin e qeverisë shqiptare, jo për personin fjalë. Kështu që duhet të lexuar kështu siç po them unë dhe besoj se nuk po gaboj shumë. Avokat, për herë të parë në krye të një operacioni, që kur është krijuar BKH-ja, kemi parë vetë kreun e BKH-s, Joni Keta, i cili ishte në krye të një operacioni lidhur me disa, po themi, rrjete call centerash të vendosura në dy kulla më të rëndësishme në Tiranë. Çfarë do thotë kjo për? qoftë për, po themi, vendodhjen ku ishin ata në dy kulla të rëndësishme të Tiranë, ku njëra prej kullave është ndërtuar prej një oligarku, por qoftë edhe për mënyrën se si BKH-ja tani po i bën operacionet ku vetë kreu i BKH-së merr pjesë në një operacion. Unë kam thënë në disa intervista përpara që BKH-ja ka nevojë të fuqizohet dhe SPAK-u vetë bashkë me BKH-n të kenë forcën e tyre operacionale. S'pari që një biznes i tillë mashtrus, po për mua është shumë e rëndë që të marrësh kursimet e dikujt apo të qindra e mijërave qytetarëve europian t'ja u vjedhësh kursimet e tyre në mashtrim, edhe të zhgërryesh në kullat luksoze të Tiranës, tregon që kam pasur një garanci dhe nuk është kaq e thjeshtë. Nëse do të ishte vërtet ilegale kjo punë, ata do të ishin në bodrume ku nuk do të dihej mirë adresa. Por unë mendoj që BKH-ja ka nevojë ta njohë si dështim këtë që ndodhi. Pra, bashkë me SPAK-un. Unë jam ai që i suportoj ata pa kushte, por që të ndodhi që ta marrin vesh përpara të largohen, pra duhet të hetojnë tani brenda tyre kush e nxori sekretin. Nuk ka qenë thjesht, siç është shprehur që personat që kanë qenë në ruajtje të kësaj ndërtese kanë parë lëvizje të tjera. Nëse kanë parë lëvizje, s'pas kanë qenë profesionistë, pra. Po ata persona që janë larguar duhet ishin kapur në flagrancë. Kështu që unë mendoj që këtu është shitur aksioni. Dhe që është në hundën e policisë, kjo është faturë që i shkon direkt policisë shqiptare. Asgjë nuk bëhet, asnjë lloj krimi i këtij niveli në mënyrë të vazhdueshme, aq më tepër në mes të Tiranës, nuk mund të bëhet pa suportimin, dijenin, suportimin dhe bashkëpunimin me ta. Ky operacion kompromentoi edhe një herë, jo vetëm policinë, por dhe pas kemi njerëz brenda strukturës posaçëm të cilët kanë të konspiruar këtë operacion. Nuk besoj se është bërë pa dalë një informacion pra transferimi i kompjuterave dhe materialeve të tjera nëpër zyra është bërë 24 orë përpara apo një natë përpara, pa rrjedhje nga brenda të informacionit. Kështu që shpresojnë ta hetojnë e ta zbulojnë. Kështu nuk mund vazhdojmë atë. Pra ju besoni që kemi pasur një dekonspiracion nga ana e strukturave dhe nuk ka qenë një lloj informacioni që mund të ketë rrjedhur? Tani ty të duket sikur ka sukses, nuk ka sukses. Pala italiane ka gjetur, ka futur dhe njerëz brenda, me transaksionet që ka bërë ka gjetur ku është vendosur kjo IP apo një IP tjetër, kanë vajtur, informacionet janë që tani, se janë dhe konfuze, thuhet pas kanë parë miliona euro atje, portofole me kriptomoneda e tjerë, miliona euro nuk mbahen kjo kasafort, në qoftë se është e tillë, për çfarë ka shërbyer, e kujt ka qenë? Nuk mbahen pa një garanci, kuri. Kështu që tu për mua është dështim. Sukses ka qenë nga pala italiane, pala shqiptare nuk ka qenë nivelin e duhur detyrës. Minimumi është kjo që them unë, s'po them pasaj që ka njerëz që ka kompromentuar të aksion. Se si qysh e tek, duhet ta organizonin në një mënyrë që të kishin sukses. Avokat, po flasim për dy kate që ishin marrë, po themi, me qera të E di guri, mos u lodh fare, e di dhe kullën, pra nuk mund të bëhet ky biznes në ato kullë pa një dashamirësi në heshtje apo dhe shumë aktive me policinë. Ta gjejnë tani si ka qenë puna. E di se prandaj ti po e thekson, prandaj po them dhe unë. Po të mos ishte kjo që them unë, do kishin bërë diku në një fshat atë. Diku në stall, po jo atje në mes Tiranës. Po tha në fakt që ka pasur mbështetjen e Taulant Ballës, pasi aty është biznesi i motrës së Taulant Ballës. Nuk e di, kjo duhet dali me deklarim nga SPAK-u tani. Nëse ka qenë ajo, do ta shohësh edhe qëndrimin tim, kjo se del me deklarim me zyrtar, nëse nuk ka qenë, të mos flasim para kohë. Dhe Edhe pse është një nga të vetmit që unë kam pasur për lidhje pune, kam pas kontakte, nga të paktë mazhorancë, domethënë, por nuk e kam problem të flas për këdo, po duhet të flasim me fakte. Kurse në total, po e konceptoj si një dështim. Po praninë e vetë kreut të BKH-së në krye të operacionit. Po çfarë rëndësie ka? Ai është një nga njerëzit e BKH-së. Prania ka qenë se pasi kanë marrë vesh që kanë ikur ato pjesë, ka ardhur për ta rikuperuar deri diku. Por është dështim. Për mua është dështim. Kush i lajmëroi? Si i lajmëroi? Është dështim i BKH-së apo dështim nga ana e policisë? Nuk e di, duhet hetuar. SPAK, BKH, polici, nuk e di, duhet hetuar. Unë e shoh dështim edhe besoj se do jetë kështu. Nuk ka prania, nuk është një djalë i mirë, është zgjedhur aty, ka sipas standardeve që kanë vendosur. Tani këtu është dështim. T'i themi bukës bukë. Duhet t'i kishin kapur atje me presh në dorë, edhe të mos të vazhdonin të ecin përpara. A besoni që është garanci e policisë apo shkohet përtej garancisë në vendosjen e këtyre call centerave në dy kulla më të rëndësishme në Shqipëri? Që policia është zhytur në llum dhe ka marrë lumi policinë me gjithë Shqipërinë, këtë e dim. Prandaj kemi ngritur zërin, këtë kam bërë dhe në takimet që kam pas në Amerikë. Kam ngritur zërin për SPAK-un, BKH-n dhe kontrollin e shtetit, përveç pikave tjera politike. Ata do të kenë forcën e tyre operacionale. Edhe të fillojnë se s'është kaq e pamundur tani. Vijnë disa pisanjosë dhe bëjnë pis gjithë Shqipërinë me politikë dhe me administratë me polici, e s'paskemi fuqi ne të kundërvihemi tyre. Po jo, më jo, se këto përbindësha u krijuan këtu nga ne, pjesa jona janë. Ata duhet përballen. I din, informacionet i kanë, t'i kapin me fakte, me prova, në bashkëpunim me partnerët ndërkombëtarë, të gjithë policët tradhtarë që janë atje. Dhe të ketë ndryshime dhe legjislacion, të akuzohen për tradhti. Policë, prokurorë, gjykatës, ata që marrin pjesë në pjesën e drejtësisë dhe në pjesën që janë pjesë e organeve ligjzbatuese, këta duhet të akuzohen për tradhti ndaj atdheut. Se nuk është thjesht një abuzim me detyrën kaq e thjeshtë, bile edhe punonjësi i administratës që shkel dhe që abuzon me detyrën deri diku është tradhtar ndaj vendit të tij, ndaj atdheut, ndaj një betimi që ka bërë për të qenë shërbyes i këtij populli. Jo më këta. Kështu që duhet të jemi sa më të ashpër, por në kufijtë e ligjit. Sa më të ashpër me këto dukuri. S'mund të lejojmë bëhet biznes i tillë, domethënë. Atë punë ka policia, i din të tëra i din guri. Trafikanti më të vogël drogës me 3 gram e kapin, po dalin rrugë pa lejen e tyre. Kjo është një akuzë e drejtpërdrejtë, po e meritojnë, domethënë. Edhe kështu lojëra s'mund pranojmë ne, nuk jemi dele që tallemi në këtë mënyrë. Pra është një dështim i BKH-së, me sukses plot. Avokat ngjan si ajo ngritje e 5 kateve pa leje të kullës në mes të Tiranës, apo jo? Që thonin nuk e dinim ne që është ngritur ajo pa leje. Tani, unë që të flas se e njoh realitetin shqiptar. Nuk mund ndodhi ky lloj biznesi, ka dhe të tjera, ka dhe njerëz shumë fuqishëm që përfliten, t'i bien drejtpërdrejt, kushdo që të jetë. T'i bien drejtpërdrejti. Se jemi peng i këtyre parave që i vjedhin kështu miliona dhe blejnë pushtet e na mbajnë të sunduar ne. T'i bien drejtpërdrejti pa mëshirë më të vogël. Kështu që për këtë po, kjo është keqardhja ime, jo që e zbuluan, po që s'e kapën. Shpresoj që të flasë dikush për atyre. Ka pasur një deklaratë të zotit Rama ku ka theksuar se brenda mandatit të tij 4 vjeçar do të ketë ndryshime të kushtetutës. Besoni që do lejohet që të ndryshojë kushtetutën dhe mbi të gjitha çfarë ndryshimesh do bëjë të kushtetutës? Unë as nuk bisedoj me të, as nuk konsultohem me të, ta di se çfarë do të bëj. Gjithmonë ka premtuar do bëj gjëra të mira në të ardhmen. Gjërat e mira kur nuk bëhen dhe gjithmonë thuhet ne do të bëjmë këtë e do të bëjmë atë dhe na iku jeta me do të të pafund të Ramës, tani do ndryshoj kushtetutën, ta bëj paçavurin, nëse ky popull nuk reagon, Opozita jep sinjale që për mua janë shumë afër pazarit, se Shqipëria duhet të ishte ndezur tani nga protestat. Protesta nuk ka. Opozita ka rënë gjumë, një herë muaj na bën protestë. Ma mirë mos i bëj fare. Nuk ka protesta me orar. Kështu që unë duke parë këtë opozitë dhe këtë popull që nuk reagon, që ka më kollaj të shkatërroj familjen tjetri se të përballet me qeverinë, se qeveria që ka përbindshi pa mposhtur, kanë prishur familje shqiptarët, jetën e tyre dhe pranojnë falimentojnë dhe të bëjnë gangsterin rrugëve të Europës e rrugëve të botës. Të dalin edhe përballen me pushtetarët shqiptarë. Avokat, është dikush në fakt që po proteston për i gati një muaj para kryeministrisë. Po çfarë ti bëjmë tani? Se besojnë njerëzit. Unë e kam fajin. Çdo Po pse nuk e beson? Duhet njerëzit. Pse njerëzit? Po nuk e di tani. Jo në kuptimin mendon se shqiptarët. Ai mbase ka drejt. Jo, ideja ai mbase ka drejt, po. Avokat, është faji i shqiptarëve apo është faji i atit Adriatik Lapa që shqiptarët nuk po dalin me mbështet? Tani unë nuk duhet të merrem me atë se ai po proteston. Ai po e ka me ndershmëri apo me hipokrizi, nuk duhet të merrem me të. Ja marr se tani po thot zotëria që unë nuk është sistemi që duhet rrëzuar kështu. Unë këtë e kam thënë vjet në të kohë më përpara. Tha i besoj sistemit. Dakor, po tani ishte i papjekur, pak në ta thot, ishte i papjekur i besova sistemit. Edhe unë të shkoj do e takoj atje në shesh. Po ta thot, si e vonuan shqiptarët 4 vjet. Unë kam kohë që them, populli duhet dali dhe ka detyrë t'i rrëzoj këta pushtetar se kontrata sociale ka rënë. Nuk ka sistem, sistemin e kanë këta. Sistemin e kanë dorë dy palë. Tani, prandaj nuk çohen. Ai e kuptoi që edhe të marrësh vota s'të japin deputet. Po dhe ato vota s'të japin të tëra, domethënë, dhe do të lenë atje. Shqiptarët janë të lodhur, pra duhet gjetur një formë tjetër. Se njerëzit nuk shkojnë për të shkuar te partia e tij, duhet dali në një formë që do ta korrigjoj, është e mundur besoj. Nuk shkojmë tani kam zënë unë sheshin si Romeo dhe them tani hajdeni që kreditet i marr unë. Nuk të vjen njeri kollaj është. Nuk bëhen bashkë shqiptarët, nuk u bën bashkë. Kështu që të gjej një rrugë tjetër. Ka treguar që do shkoj një hap pas, ta bëj atë punë se mbase për mua është më e saktë. Po që ai paktën po proteston. Nuk mund të kalohet kështu kjo, kaq lehtë, domethënë, kjo situatë. Për mua është populli do të thotë fjalën e tij, kjo është më e rëndësishme, kjo është thelbi. Boll pritëm, ne do të bëjmë këtë, do të bëjmë atë. Është tallje e planifikuar dhe deri në duhet ta përbuzësh dikë që ta tallësh kaq rënd. Siç na nga tallën këta. Ne do të zgjojmë popullin atë sedrën dhe të heqim frikën mbi të gjitha. Pra po njerëzit kanë dhe frikë. Po guri tani ju përgjithsisht po e fus dhe veten se jam dhe unë gazetar. Kërkohet lajmi. Unë besoj se ka më rëndësi t'i themi njerëzve thelbin e problemit. Në qoftë se njerëzit domethënë 2-3 veta ose 5 veta ose edhe një bindet nga këto që themi ne, pas kemi bërë punë të mirë. Se nuk është pak. Kur i hap sytë njeriu, sikur i hap sytë gjithë botës. Kur vret një njeri, thuhet në Kur'an, sikur ka vrarë gjithë botën, se gjithë njerëzimi nga një person e ka prejardhur, nga Adami. Tani ne duhet me i thonë njerëzve, nuk funksionon. Le të dali juristi më i mirë, pozit, opozit, e çdo pozit që ka ngjitur në Shqipëri, e le të thotë, a funksionon më sistemi në Shqipëri politik, apo a kemi sistem, apo kemi pazar? Edhe mund të quhet pazari sistem, dhe kemi ngritur pazarin në sistem. A kemi drejta politike, të drejtat e individit e tjerë? Pra, unë e kam parë me vëmendje edhe situatën në vendin tim, që e njoh shumë mirë, po edhe doktrinën, edhe rastet ngjashme. Në këtë rast do të thotë fjalën e tij populli. Kështu që në këtë pikë ka drejta që ka dalë atje. Në këtë pikë, s'po i hy në ngjyrime të tjera. Pse njerëzit nuk binden, nuk janë të vetëdijshëm një. Se një që është i vetëdijshëm edhe frikën e rrëzon. S'janë vetëdijshëm. Po që ka ky trim pushtetar që një popull e ka frikë. Pra në një vend ku njerëzit kanë frikë flasin karshi pushtetit, ata janë të nënshtruar, më, janë sunduar nga raca tyre ose nga pjesa më bastarde e racës tyre. Si mund të sundosh ti popullin tënd? Se mirë i huaj, po si mund të sundosh ti dhe bësh dhe aleat me çdo lloj tyrybyri të huaj atje për të sunduar vendin tënd? Po ne duhet të themi njerëzve, nuk ka dinjitet, edhe kodi penal, edhe kushtetuta në çdo vend të botës. Kodi penal i yni në nenin 2, pas sovranitetit të Shqipërisë, vë ka si qëllim të ruaj dinjitetin e njeriut. Pastaj fillon prona etj etj. Po ti kur ke drejtën e pronës ke dinjitet, kur ke drejtën e fjalës ke dinjitet, kur ke drejta politike ke dinjitet. Kush i ka drejta politike? Këtu duhet të hysh patjetër ke një nga këta zapërgjinjtë e politikës, pra nuk s'ke drejt ti siguri të konkurosh e të fitosh në bazë të devotshmërisë tënde siç është në çdo libër të shenjtë. Ti duhet të marrësh imzan e këtyre, të bësh patjetër pazar me Ramën, Berishën, këtë, të, të, nga të tjerë që kanë këto partitë, pastaj të marrësh okein e tyre që të hysh. Pse? Se edhe kodin zgjedhor dhe komisionin qendror zgjedh, gjitha i kanë këta. Edhe ekonominë dhe të gjitha etj etj. Jo, më, këtu në këtë vend nuk ka shanse të barabarta. Këtu unë si qytetar i devotshëm jam i përbuzur dhe s'kam asnjë shans barabartë me kriminelin më të lakuar në Shqipëri. Ky është turp. Pra, gjithë tabela e vlerës është kokë poshtë. Krimineli shet por dhe shet mend tani që ka ndikim edhe tallet edhe me deputetë e ministra ku ta di unë, kurse unë që mendoj që jam i devotshëm, unë duhet ta ndjej veten fatkeq që jetoj në këtë vend karikaturë, domethënë. Ku shteti ka në dorë të krimit edhe na tallin këta që pretendojnë që janë përfaqësuesit tanë. Prandaj duhet që ta kuptojnë, këta janë atje sundimtar se ne jemi nënshtruar. Çohen nga nënshtrimi, ç'do humbin? Çohen, për një orë i pastrojnë gjithë zyrat e shtetit. Do jenë disa dhjetra mijë, po do shpëtojë ca miliona, do shpëtojë e ardhme e shqiptarëve. Ndryshe më zi do bëhet. Ka dhe ai të këqijat e veta, domethënë kuptimin e ose mos plotësimit disa standardeve, po kush i ka këto të gjitha, askush nuk i ka. Shqiptarët po s'u bashkuan, ai zëri atij është këtu, një zë tjetër, një zë tjetër. Ka dhe ai atë frymën e vet opozitare, edhe nuk ka bërë pak, domethënë. I thonë një muaj e ca atje në ftohtë, edhe kjo duhet vlerësuar. Paktën po e mban gjallë atë protestën minimaliste që të tjerët që kanë mundësi nuk po e bëjnë, domethënë. Duhet, nuk është e thënë, bile dalin dhe nga vetë brenda PS-s. Ka njerëz nuk e kuptojnë tani që nuk munden, nuk ke fytyrë para popullit tënd, para familjes. S'mund të rrish indiferent karshi një padrejtësie, kur je çuar vetë deri në 2013 në protesta karshi këtyre dukurive, pse nuk çohesh sot? Pikërisht kjo është hipokrizia me dy standarde, të leverdis sot që të jetosh në kurriz padrejtësive, jo. S'duhet ta bësh, s'duhet ta pranosh. Qofse je me integritet. Qofse ke parametrat e duhur human edhe si shqiptar. Se ne s'do ikim me guzhineta në drejtim të Europës, do ikim me standarde. Si kemi standarde? Nuk jetojmë në një vend ku kemi shanse të barabarta, kjo është shumë e rëndësishme. Pra jemi të diskriminuar. Sa padi duhet të bëj unë vetëm për një rreth ngushtë njerëzish që ju ka vajtur jeta dëm nga diskriminimi. Kështu Guri. Faleminderit për ftesën sot. Besoj do vazhdojmë prapë. Faleminderit shumë. Gjithmonë gati jemi ne, me parullën e vjetër.